Olta Gixhari nuk reagoi pas propozimit që Luizi i bëri Kiarës për martesë dhe lidhur me arsyen është pyetur mikesha e saj Monika Lubonja, gjithashtu ish banore edicionit të parë të Big Brother VIP. Monika e ftuar në Fan Club tha se Olta që pas daljes nuk po ngopet me aromën e djalit të saj dhe gjithë vëmendja është tek ai. Olta është duke u qetësuar, po merr kohën që i ka munguar djali. E kisha në ditëlindjen time dhe kanë folur goxha gjatë. Më than nuk po ngopem dot me erën e djalit, kështu që nuk i intereson asgjë tjetër. U shpresh kurtimisht Monika.